gjuhën, letërsia e mbush dhe i arrin gjallë ku potencialin për figurshmëri. Dhe prandaj, unë nuk dëshiroj ta thjeshtzoj një diçka që e ka pikrisht synimin e kundër. Dhe kur imaginaria thjeshtzohet deri në atë sa drejtohet gishti ka mesazhe konkrete, mendoj që i bëhet dëm edhe aftësisë të interpretimit letërsisë. Dhe me që nëse pyete për gjuhën e letërsisë, 20 vjeçat e fundit, ajo që në shkollë të ne mësohet vetëm si tipari letërsisë, figura, metafora, në 20 vjeçat e fundit metafora nuk shihet si tipari letërsisë, po si mënyrë të menduarit. Sepse ne të gjithë e konceptojmë realitetin përmes disa strukturave mendore që janë koduar në gjuhë, po e marr luftën, sepse ti e përmende lufta, është një metaforë shumë e pranishme në këtë roman. Por në jetën tonë të përditshme, për shumë arsye, lufta është një metaforë me të cilën ne i strukturojmë shumë koncepte. Ta zëm ne po bisedojmë, po diskutojmë. Në shumë kultura të perëndimit, diskutimi shihet si luftë. Thuhet, ajo e mundi, folje e fundit, e thash fjallën e parë, sa mirë ja bëra. Do më thënë, ka për shembull, kultura japoneze nuk e ka këtë metaforë dhe në për debate ata nuk kalojnë mirë, sepse nuk e kanë të njëjtin strukturim të këti koncepti dhe prandaj veprojnë ndryshe prej dikuj që e strukturon si luftë. Po e njëjta vlen për biznesin, për politikën, për sportin, i rago, e mundi, shënoj, do më thënë, një militarizim i madh i fjalorit. Kjo ndodhë në shumë kultura përëndimore, sepse metafora e luftës është një koncept universal i mbijetesës. Edhe dashuria shihet shpesh, e konflikti bile shihet si i shëndetshëm, dhe shumë raporte toksike shihen si, do më thënë, për shkak të këti konceptit e luftës dhe përgaditjes që të ta strukturojsh, madje edhe këtë koncept si luftë, ose shihet në kultura perëndimore si rrëzim, rrash në dashuri, do më thënë, është rënje, mund të ishte ngritje. Pra, të menduarit ton funksionon përmes strukturimit të përvojës të njësore në metafora. Nuk është vetëm një ornament i letërsisë. Me fjalë tjera, pse e bëra këtë hyrje, për një mësimdhënëse të letërsisë është diçka aqë madhore sa nuk do të desha të lejoj që të reduktohet në një diçka të thjeshtë, sepse kuptimet janë simulime mentale. Në qësë se ti nuk mund të imaginosh një person me lule, ti s'mund të kuptosh fjalin a i ka lule në dorë. Duhet t'i esh në gjendje. Dhe prandaj, përshka këtë kësaj peshe të potencialit letërsisë, kjo është ajo që unë vazhdimisht i rezistonja thjesht zimit të mesajeve në këtë roman, si në gjdo roman tjetër. Më thoni, ju jeni lexuese e Ben Blushit, do të diskutojmë paka shumë edhe për libra